Familja në shok Kris Jenner zbulon se ka tumor. Kris Jenner ka zbuluar se mjekët i kanë gjetur një tumor të vogël. Ky lajm tronditës u bë ditur në një trailer të serialit të ri të The Kardashian 68-vjeçarja ndau rezultatet e ekzaminimit mjekësor me vajzat të saja, të cilat u tronditën nga lajmi. Unë bëra skanimin, mjekët gjetën një kist, një tumor të vogël, tha Kris dhe vajza e saj më e vogël, Kylie Jenner u përlot. Nuk janë dhënë detajet të tjera për shëndetin e saj. Kjo deklarat vjen pasi vajza e saj, Khloe Kardashian, tregoi se si një pikë vogël, në fytyrën e saj rezultoi të ishte kancer i lëkurës. Ndërkohë, gjatë trailerit tregohen dhe komplikimet mjekësore që Kourtney Kardashian përjetoi me djalin e saj Rocky.